Gjatë ditëve të fundit, në pikën e kalimit kufitar në Kapshticë, është shtuar fluksi në dalje për shkak të largimit të emigrantëve, të cilët kaluan festën e Pashkës në Shqipëri. Gjatë ditës së djeshme janë regjistruar rreth 5700 dalje të shtetasve shqiptar dhe rreth 1200 shtetas të huaj dhe 1600 automjete në dalje. Më i ulët ka qenë numri në hyrje drejt shtetit shqiptar, ku janë regjistruar 2900 shtetas shqiptar dhe 460 shtetas të huaj në hyrje, si dhe 702 automjete. Për të përballuar fluksin e shtuar në dalje, sipas të dhënave të policisë kufitare, janë marrë masat e duhura për të përballuar këtë fluks, duke punuar me 6 sportele.